Tjetër krim këtë ditës në Durrës, një shofer që llohet për vdekje me thik në një bllokim rruge, ndërkohë që policia arreston 5 persona për vrasjen e djeshme në plazh. Kryeministri Rama ironizon deklaratën e Metës, presidenti flet sipas hënës propozimi për listat dhe për koalicionet është një praktikë europiane. Regjistrohen edhe 5 humbje jete dhe 153 raste të reja të personave të infektuar me koronavirus, situatë qëndrueshme në të dyja spitalet. Greqia insiston për zgjerimin në 12 milje në detin Jon, është një drejtë sovrane që nuk i nënshtrohet asnjë lloj kufizimi ose miratimi nga palë të treta. 10 mijëra njerëz protestojnë kundër rikthimit të kufizimeve, maskave dhe vaksinës me detyrim. Suedia jep një leksion Europës për sëmundjen. Shëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë me njëherë me zhvillimet kryesore të kësaj dite, fatkeqësisht me një lajm të keq. Konfliktet banale janë bërë shkak sërish për një tjetër krim tronditës në Durrës. Një shofer furgoni, babai dy fëmijëve të mitur, konfliktua për një fjalë goje me një drejtues autobusi për rrugën e bllokuar. Konflikti fizik mes tyre përfundoi me përdorimin e thikës që i mori jetën 34 vjeçarit. Sikur të mos mjaftonin vrasjet në seri të regjistruara gjatë kësaj jave, një tjetër krim i rënd u shënua pas ditën e kësaj të shtunë në Durrës. Idajet Dulla, 34 vjet, shoferi një furgoni mallrash dhe babai dy fëmijëve të mitur, u qëllua për vdekje me thikë në zonën e Plepave pas një konflikti të çastit. I ri u transportua me urgjencë drejt spitalit, por nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra në trup. Si autori dyshuar i kësaj ngjarje, është pallur në kërkim Arber Koti, shoferi autobusit të një fasonerie. Shkak për vrasjen u bë një zëng banale për bllokimin e rrugës nga njëri prej shoferve, që nisi fillimisht me fjale, më pas përfundoi me përdorimin e thikës. Ndërkohë policia ka ngritur postbllokje të shumta për kapjen e autorit. Vetëm gjatë kësaj jave janë ekzekutuar 5 persona, ndërsa janë plagosur 5 të tjerë, si rrjedhoje 3 atentateve dhe 2 konflikteve. Njëri prej të cilëve për motive pronësie. Ndërkohë 5 persona u arrestuan dhe 3 të tjerë u shpallën në kërkim për vrasjen e një personi dhe plagosjen e djalit të tij dje në mbrëmje në Durrës. Policia sekuestroi dhe dëshmi dhe prova të tjera që tregojnë dinamikën e përplasjes mes dy familjeve. Përplasja me armë që tronditi zonën e plazhit në Durrës mbrëmjen e të premtes ngriti në këmbë policinë. Në vetëm pak orë, agjentët jo vetëm zbardhën dinamikën e krimit me një të vrarë dhe dy të plagosur, por arrestuan në flagrancë 5 protagonistët e konfliktit, si dhe shpallën në kërkim 3 të tjerë. Policia siguroi prova se të gjithë janë të implikuar në vrasjen e Armando Babocit, 39 vjeç, dhe plagosjen e djalit të tij, Algjini, 19 vjeç. Në prangë arrestuan Klodian Daci, 23 vjeç, si dhe Henri dhe Sergio Tatasi, përkatësisht 23 dhe 20 vjeç. Ata akuzohen për vrasje me paramendim dhe kryer në bashkëpunim, si dhe armbajtje pa leje. Ndërkohë policia arrestoi edhe dy të rinj të tjerë që ishin dëshmitar të ngjarjes së rënd, por nuk pranuan të tregonin rrethana dhe krimit. Në konfliktin e përgjakshëm, sipas hetimeve të para, u përfshin edhe 3 persona të tjerë që u shpallën në kërkim. Hetuesit sekuestruan ndërkohë 3 automjete, 4 aparate celular, si dhe pamje filmike që tregojnë dinamikën e plotë të ngjarjes. Përplasja mes dy familjeve erdhi në fillim si pasojë një konflikti për motive të dobta. Në fillim të rinj u përleshën me sende të forta si shkopa e karrige, e më pas u përdorën edhe armët. Armando Baboçi dhe djali i tij Algjini mbetën të plagosur, ndërkohë që babai nuk mundi të mbijetonte dot plagëve në spital, duke humbur edhe jetën. Kryeministri Edi Rama përsëriti qëndrimin e mazhorancës se hapja listave dhe ndryshimi në formulën e koalicioneve e forcon sistemin zgjedhor. Ai bëri apel opozitës që të vijojë dialogu në Këshill, ndërsa ironizoi deklaratat e presidentit Meta duke thënë se ai flet në varësi të formës së hënës. Lideri mazhorancës Edi Rama ironizoi presidentin Meta që sipas tij bën deklarata të paqëndrueshme lidhur me situatën politike në vend. Deklaratat kryeministri i bëri nga Gjermania duke sqaruar njëkohësisht se sistemi zgjedhor po konsolidohet e po ashtu formula e koalicioneve ka nevojë për një ndryshim të domosdoshëm. Presidenti ka një raport shumë personal me rrotullimin e hënës, kështu që varet nga
dita dhe varet nga kahja e hënës në momentin kur flet, ndërkohë që parlamenti vazhdon punën, jo vetëm që është legjitim, por është në krye detyrës dhe do të vazhdojë të kryej detyrën për të reflektuar në kodin zgjedhor ndryshimet e rëndësishme që ndodhen përpara mbylljes së sesionit kaluar, duke I hapur rrugë listave të hapura dhe njëkohësisht duke konsoliduar sistemin zgjedhor me një ndryshim të domosdoshëm të formulës koalicioneve nga një formulë absurde e cila ishte krejtësisht unikale dhe cilën nuk e ka asnjë vend në një formulë që e kanë të gjitha vendet europiane që kanë koalicionin si një mundësi dhe që krijojnë koalicione parazitore. I pyetur për reagime që ka shkaktuar propozimi I fundit I socialistëve në këshillin politik për mënyrën e hapjes së listave, Rama tha se ky draft është krejtësisht normal. Propozimi nuk është asnjë shpikje, propozimi referohet një modeli që e kanë disa vende demokratike që përdorin listat e hapura. Çdo propozim është I diskutueshëm. Unë uroj dhe shpresoj që opozita jashtë parlamentare mos humbasi kohë si që ka zakon, sepse koha nuk pret. Zgjedhja në 25 prill, votimi I ligjit zgjedhor është vetëm hapja e një procesi ku pastaj do duhet të zbatohet ligji zgjedhor. E nëse opozita vjen me vonesat, sipas Ramës do të rrezikohen pjesë të rëndësishme të procesit. Mos harrojmë që në ligjin zgjedhor kemi edhe angazhimin për sistemin e identifikimit elektronik dhe sa më shumë humbitet kohë, aq më pak bëhet I mundur implementimi I këtij sistemi. Dhe edhe një herë përsëris, opozita është e mirëpritur të diskutojë, të jap alternativa, por që të pengoj procesin si që ka zakon, duhet të harroj një orën parë, sepse nuk ka ko për të pritur dhe sigurisht që nuk do presim në pafundësi. Deklaratat e Ramës vinë në kohën kur palët ende nuk kanë gjetur dakordësi për listat dhe koalicionet me gjithë negociatat e gjata në këshillin politik. Presidenti I Republikës Ilir Meta ka reaguar për herë të parë për propozimin e mazhorancës në lidhje me formulën e hapjes së listave të kandidatëve për deputet. Në një postim në rrjetet sociale, kryetari I shtetit u ka bërë thirrje deputetëve që të hapin listat plotësisht. Mjaft e degraduat kuvendin kështu se edhe një asamble kooperative ka qenë në dikur shumë e përgjegjshme. Shqipëria ka patur parlamentarizëm të shkëlqyer 100 vite më parë o shaka xhinte integrimit, shkruan presidenti Meta. Të premten Partia Socialiste paraqiti në Këshillin Politik draftin e ndryshimeve në kodin zgjedhor. Në këtë draft parashikohet se hapja e listës nuk do të jetë plot, pavarësisht se qytetarët kanë të drejtë të zgjedhin deputetin që preferojnë. Për të folur më shumë mbi qëndrimet e palëve lidhur me reformën zgjedhore, por edhe angazhimin e opozitës këtë vit elektoral, kemi ftuar në studio anëtarën e kryesisë së Partisë Demokratike, Dhurata Çupi. Përshëndetje zonja Çupi dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Sapo dëgjuam deklaratën e kryeministrit, I cili tha nuk ka më kohë, opozita nuk mund të pritet pafundësisht, propozimin ynë është aty, duhet diskutohet dhe të miratohet. Cili është qëndrimi juaj? Qëndrimi është I qartë I Partisë Demokratike, koha nuk është bllokuar nga opozita. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar kanë qenë pro dhe kanë dorëzuar marrëveshjen e 5 qershorit. Pritej që marrëveshja 5 qershorit të miratohej dhe të implementohej dhe sot ne duhet ishim në procesin e procedurave zgjedhore, duke qenë se ka dalë edhe dekreti I presidentit. Po ndërkohë kemi këtë konflikt. Asgjë re nuk është nga Edi Rama, gjithçka pritej. Edi Rama do të përdorë të gjitha format, të gjitha mënyrat, të gjitha rrugët që të bllokojë një proces transparent në zgjedhjet lira dhe të ndershme dhe të mbajë pushtetin me forcë, të mbaj pushtetin me dhunë, të mbaj një pushtet të pameritur tashmë që nga viti 2017. Po, ku qëndron problemi me këtë
propozim të socialistëve. Pra që të hapen listat jo plotësisht, ndërkohë të bëhet ndryshim në formulën e koalicioneve. Opozita e Bashkuar ka paraqitur platformën, të themi, të saj në marrëveshjen e 5 qershorit me ndryshimet kushtetuese, një tjetër premtim i pambajtur i kryeministrit, pra mbas miratimit të marrëveshjes tentoi të ndryshoj kushtetutën në mënyrë të njëanshme, madje jo vetëm njëanshme me opozitën, një opozitë që përfaqëson gjysmën e shqiptarëve sot, të paktën gjysmën e shqiptarëve, por dhe me ndërkombëtarët. Ne kemi kërkuar, ashtu si vetë ka thënë dhe Edi Rama, 80% e shqiptarëve kërkojnë listat hapura, kur vetë sovranit vendosi kush do ta përfaqësoj, dhe nga ana tjetër mos të ndryshojnë rregullat e lojës 4 muaj, 5 muaj para zgjedhjeve për sa i përket koalicioneve dhe mënyrës së përballëritjes. Me sa duket kemi një mos dakordsi në lidhur me çështjen duhet apo jo ti drejtohemi Odirit. Ju thoni duhet të kemi një ekspertizë. Rama mos harrojmë që opozita shqiptare sigurisht nuk kishte asnjë lloj besimi tek fjala e mbajtur e kësaj majorance. Opozita shqiptare ka bashkëpunuar me të gjithë partnerët ndërkombëtar që ul për të bërë këtë marrëveshje 5 qershorit dhe për të qëndruar pikave të marrëveshjes së 5 qershorit. Ne jemi të bindur dhe jemi koshient që marrëveshja 5 qershorit nuk përfshin të gjithçka për të dhënë vendit zgjedhje të lira dhe të ndershme 100%, por ishte një proces dhe ne besuam ky proces, besuam tek kjo marrëveshje dhe ulje në këshillin politik për shkak se ishin edhe involvimi i ndërkombëtarëve për t'ju dhënë shqiptarëve zgjedhje që tashmë 30 vjet ka kontestime, e aq më tepër një regres jashtëzakonshëm në 7 vitet e fundit për sa i përket standardit të zgjedhjeve. Mos harrojmë që kjo vjen edhe nga raporti i OSB Odirit, është raporti Odirit i zgjedhjeve të fundit është më i nxiri dhe më negativi në 30 vite dhe sigurisht partnerët tanë më të besuar janë OSB Odiri, mos harrojmë që është edhe ironike, sot e kryeson OSB-n, kryeministri shqiptar, dhe pikërisht ky kryeministër shqiptar që tenton të ul pal të jashtë vendit opozita apo qeverisje në vende të tjera, nuk pranon të ulet me opozitën, të respektoj opozitën në vendin e vet, të respektoj kërkesën e opozitës për t'u drejtuar OSB Odirit. Po ai është i bindur tek e funda i thot për një javë pak, nëse juve nuk bini dakord, ai miraton parlamentin këtu gjithçka më fund. Jo, nuk është e re që Edi Rama nuk respekton opozitën, e cilësoj opozita sot është një aset, opozita sot është e pakta 50% e shqiptarve dhe e 50% e votës dhe vullnetit të sovranit. Asgjëre nuk është që Edi Rama nuk pyet dhe nuk përfil opozitën dhe ne në fakt kësaj papërgjegjshmërie të kryeministit ne jemi përgjigjur para 2 vitesh, para më shumë se po themi rreth 2 vitesh kur ne vendosëm të lejmë mandate dhe mos themi fasadë e një politike të Edi Ramës. Edi Rama nuk respekton opozitën, nuk respekton mendimin ndryshe, nuk respekton gjysmën e votës së shqiptarëve. Edi Rama kështu ka vendosur të drejtoj, prandaj sot është në mbështetjen më të ulët që ka njohur ndonjë qeveri sot në 30 vite. Ndërkohë zoti Rama ka bërë mbledhjen të paktën që nga fillimi i këtij muaji dhe ka zgjedhur drejtuesit politikë kanë nisur në një farë mënyrë fushatën vitin elektoral. Në Partinë Demokratike akoma nuk ka mbaruar procesi për zgjedhjes së kandidatëve. A mund të jeni të vonuar në këtë drejtim? Nuk jemi të vonuar, ndërkohë që një komision me personalitete të djathta dhe me ndikim në shoqërinë shqiptare po liston grupimet politike në të 12 qarqet. Javën tjetër, javën që vjen, pra fillon votimi një vot i gjithë antarësisë Partisë Demokratike për grupet politike dhe në fillim të muajit tetor ne së bashku me programin ekonomik jemi në komunikim me qytetarët në të gjitha qarqet dhe me programin, me grupin politik, me një grup të jashtëzakonshëm të kapaciteteve njerëzore që mund të ketë vendi dhe që mund t'i ofrohet shqiptarëve sot për zgjedhje dhe padyshim ky grup politik, ky me liderin Basha dhe me një program ekonomik të qartë, ne do të jemi partia që do të drejtojmë të gatshëm që me 25 prill të jemi fitues. Të keni ofertën tuaj të plot për shqiptarët. Faleminderit zonja për komentet tuaja për këto zhvillime të fundit politike. Ecim më tej. Komplikacionet nga koronavirusi u morën jetën edhe 5 pacientëve në të dyja spitalet COVID, ndërsa 836 testimet e fundit konfirmuan 153 të infektuar të rinj.
5 qytetarë kanë humbur beten me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, duke e çuar në total numrin e viktimave në vendin tonë në 358. Ministria e Shëndetësisë nuk sqaron nëse ata vuanin apo jo nga sëmundje bashkëshoqëruese. Ju informojmë se në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar këtë betejë të ashpër ndaj COVID-19, një 57 vjeçare nga Kruja, një 60 vjeçare nga Bulqiza, një 62 vjeçare nga Lezhë, një 67 vjeçare nga Tirana dhe një 82 vjeçare nga Elbasani. Sa i takon rasteve të reja, ka pasur një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. 153 persona janë konfirmuar pozitiv gjatë orëve të fundit, ndërsa janë kryer 836 testime në total. Rastet ditore të identifikuara përvijojnë me Bashkinë e Tiranës 57 raste, 15 raste në Lezhë, 11 raste në Kruj, Fier, Pogradec, 8 raste në Vlorë, 6 raste në Korçë, 4 raste në Lushnjë, Mat, Gramsh, Patos, nga 3 raste në Mallakastër, Librazhë, nga 2 raste në Berat, Divjak, Maliq, nga 1 rast Durrës, Elbasan, Tepelen, Malsi e Madhe, Peqin dhe Memalijaj. Situata që ndryshme paraqitet në dy spitalet COVID, aty ku po trajtohen 178 pacient, 13 prej të cilve në terapi intensive dhe 5 në intubim. Ministria u bën thirrje qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë masat anti-COVID me qëllim parandalimin e infeksionit. Greqia po përgatitet me shpejtësi për të finalizuar zgjerimin e saj me 12 milje në detin jon. Ministri i Jashtëm Nikos Dhendjas bëri të qartë se Athina zyrtare po ushtron një të drejtë ekskluzive që nuk i nënshtrohet asnjë lloj kufizimi apo miratimi nga palët të treta. Shefi i diplomacisë greke pranoi se konsultimet do të ketë, vetëm nëse ato kërkohen brenda kornizës së ligjit ndërkombëtar. Pak ditë pas takimit me kryeministrin Rama dhe homologun grek Mitsotakis, Athina zyrtare këmbgul në shtrirje në ujërave territoriale në 12 milje në detin jon, madje duke nënvizuar se nuk nevojitet miratimi nga Shqipëria dhe kjo e fundit as nuk duhet ta kufizoj këtë të drejtë. Shërbimet kompetente të Ministrisë së Punëve të Jashtme po përpunojnë lëvizjet e nevojshme për shtrirjen e ujrave territorial të Greqisë në 12 milje në jon fillimisht, ndërsa do të ketë përgatitje për zona të tjera në vijim. Është një ushtrim i së drejtës ekskluzive i njohur nga ligji ndërkombëtar i detit dhe që nuk i nënshtrohet asnjë lloj kufizimi ose miratimi i palëve të treta. Por Dhendjas vë në dukje se megjithëse është një drejtë sovrane e Greqisë, janë të domosdoshme konsultimet me Tiranën zyrtare, kur ato kërkohen. Qëllimi ynë është që gradualisht të caktojmë, gjithmonë brenda kornizës së ligjit ndërkombëtar, të gjitha zonat tona detare me konsultim të plot kur kërkohet me fqinjet tan. Pas dy marrëveshjeve me Italinë dhe Egjiptin, situata është e përshtatshme që Greqia të ndërmarrë hapat më teshëm. Kur diplomati grek nuk e fsheh se qëllimi përfundimtar i qeverisë Mitsotakis është thirrja ujrave territoriale në Egje, në kulmin e tensioneve me Turqinë, duke kërkuar në parim një zgjidhje paqësore. Fatkeqësisht ne shohim një përpjekje të vazhdueshme nga Turqia për të ngritur çështjen në mënyrë të njëanshme, duke minuar këto kontakte para se ato të rifillojnë madje. Një vëzhgues skeptik do thoshte se Turqia duket se po përqendrohet në një lojë fajsimi, në vend që të përqendrohet në gjetjen e zgjidhjeve paqësore. Më herët kryeministri Rama ka siguruar se zgjerimi grek në 12 milje në ujrat e Jonit nuk e cënon territorin shqiptar. Koha e ngrohtë që po mban këtë shtator po favorizon në fakt të barët dhe restorantet, por këto biznese ndihen të pasigurta për dimrin që është në prag. Ato po përpiqen të mbijetojnë në kushtet e pandemisë dhe thonë se nëse mbyllja vazhdon, atëherë falimentimi është i pashmangshëm. Nga muaj maj, kohë kur hapën barët dhe restorantet, ky sektor është përballur me një rënje drastike të xhiros. Për shkak edhe të virusit, njerëzit kanë reduktuar frekuentimin e tyre, por jo vetëm. Protokollit që duhet të zbatojnë nuk lejojnë të funksionojnë ambientet e brendshme, por pikpyetja që shoqëron këtë sektor është se çdo të ndodh në ditët në vijim teksa dimri është në prag. Kriza vazhdon. Neve tani që fillon dhe dimri, jemi skeptik se çfarë do ndodhë. Mendsh për tani jemi duke shpresuar që të zgjasë edhe pak i ngrohti, që të mos filloj ftohti, se ndoshta na largojnë dhe ata klientë që ne kemi. Shpresojmë vetëm është ndryshimi rregullores, Zoti të bëjë mrekullim me kohën dhe klimën, mos ketë shira, mos ketë temperatura të tmerrshme. Menaxherët e lokaleve thonë se klientët janë stepur nga frika e virusit, por edhe nga kriza financiare. Në shtator, sinjalet nuk janë shumë të mira. Arsyeja është shumë fisht, kanë mbaruar pushimet dhe njerëzit nuk kanë më para për shpenzuar. Kështu që çdo gjë lidhet me atë shportën e vogël apo me ato kursimet e vogla që ne kemi në përshpitona. Por si është gjendja e këtij sektori pas një vere të pazakontë që kaluam?
Falementimet, paktën po flasim për sektorin ata të vegjlit, bizneset familjar, ata janë drejt rënimit, jo vetëm drejt falementimit, por drejt rënimit. Dhe kanë lënë edhe një humbtir shumë madhe me borxhe të pashlyera ndaj të tretë. Ndërsa për pjesën e tjetër pastaj që janë le të themi kompani pak më të mëdha, situata paraqitet e vështirë me pengesat e veta, por po shtyhet dita ditës. Që thot, gjithë sektori po ecën si një plagosur që po shtyn me ditë. Bizneset e fushës apelojnë që autoritetet të vendosin sa më parë lidhur me protokollin e ri, në mënyrë që pas një vere të pazakont, vjeshta dhe dimri të mos siguri të papërgatitur. Të tjera denoncime vijnë nga opozita për procesin e rindërtimit këtë radhë përfaqësuesit e PD-s ishin në fshatrat e Lezhës ku biseduan me familjet e prekura nga tërmeti. Partia Demokratike ka denoncuar situatën e vështirë me të cilën përballen banorët në dalet e Lezhës pas shkatërimit të banesave si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit. Gjokola tregon se ende jeton në çadër në pritje të ndihmës së shtetit për rindërtimin e shtëpisë. Të kanë premtuar që shtëpia do rindërtohet. Po, drejtia sa kim bë boll, gjë nuk shohim. Si e keni kaluar dimrin? E, si kalohet post maku, si jenë ta kalohet nani për shadret. Krye familjari Kola shpjegon se të gjithë pjestarët e familjes së ti janë pa punë, e jetojnë vetëm me ndihmë ekonomike. Policia arrestoi një person shumë të kërkuar për veprimtari kriminale në rrethin e Elbasanit. 43 vjeçari Gentian Mino, ky që po shikoni në këtë foto, akuzohet për veprat penale të vrasjes dhe të armbajtjes pa leje. Në gusht të vitit të shkuar në bashkëpunim me një tjetër person ai plagosi me pistolet dy shtetas, ndërsa goditi me sende të forta edhe një të tretë në një lokal. Ndërkohë arrestuari dyshohet të jetë i përfshirë edhe në ngjarje të tjera të rënda kriminale të ndodhura pak më parë në epak më parë në Elbasan, për të cilat po heton prokuroria e këti rrethi. Këngëtarja nga Kosova, Fjolla Morina, ka rënë në prangat e policisë në Kukës, pasi gjatë kontrollit në pikën kufitare të Morinës, si është gjetur armë zjarri. 34 vjeçare po udhëtonte në makinën e saj drejt Shqipërisë kur u ndalua nga uniformat blu. Policia pas kontrollit i gjeti në çantën e dorës së këngëtares një armë të tipit Zoraki me 23 fishek dhe në bagazh një tjetër pistolet çakmak. Pas kontrolleve u arrestuan dhe dy personat të tjerë të rinj që ndodheshin në makinë me këngëtaren. Ndaj tyre rëndon akuza trafikimit të armëve edhe e municioneve. Dy familje nga Afganistani u kapën nga policia në dalje të qytetit të Pogradecit. Ato treguan se kishin udhëtuar për më shumë se një javë në këmbë për të arritur në Tiranë me synim kalimin më tej drejt Evropës. Policia kufitare ka kapur në Pogradec një tjetër grup refugjatësh nga lindja. Fjala është për 6 emigrantë afgan, mes të cilëve 3 të rritur dhe 3 fëmijë, pjesë e dy familjeve. Ata u zbuluan nga policia në dalje të qytetit. Në pritje të vendimit të autoriteteve, ata kanë treguar se kanë ecur më këmbë nga Greqia deri në Pogradec për më shumë se një javë. Njëra nga vajzat adoleshente i kërkoi policisë ta çonin në Tiranë tek nëna e saj. Ajo u shpreh mes lotësh se kërkojnë vetëm një vend më të mirë ku të mund të shkollohet. We are coming from Greece. Po vim nga Greqia. Duam të shkojmë në një vend më të mirë. Unë jam e re. Kam nevojë të shkoj në shkollë. Nuk dua para as ushqim. Dua një jetë më të mirë. Ju nuk e kuptoni, ne nuk jemi terrorist. Nëna ime është në Tiranë dhe unë dhe baba im duam të shkojmë tek ajo. Një tjetër refugjat tregoi se po tentojnë të ikin në një vend më të mirë në Bashkimin Evropian. Ne jemi nga Afganistani. Kemi ecur rreth 8-9 ditë në këmbë dhe duam të shkojmë në Tiranë për të ikur më pas në një shtet tjetër më të mirë. Policia kufitare i ka shoqëruar të dy familjet afgane drejt Korçës për procedura të mëtejshme. Çdo ditë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë hyjnë ilegalisht 35 deri në 40 shtetas të huaj, të cilët kapen nga policia kufitare dhe Frontex, por shumë të tjerë shpëtojnë kontrolleve, duke vijuar rrugëtimin ilegal drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Universiteti Mesdhetar i Tiranës shënoi një numër më të lartë të studentësh në fazën e parë të regjistrimit. Dekani Xenofon Krisafi tregon edhe ndryshimet në program si dhe hapjen e fakulteteve të reja.
Faza e parë e regjistrimeve në shkollat e larta ka përfunduar dhe drejtuesit e Universitetit Mesdhetar pohojnë se numri I studentëve ka qenë më I lartë si vitet e shkuara. Të dhënat e drejtëtanishme flasin që studentët e kanë preferuar dhe preferencat e tyre kanë të bëjnë pikërisht me emrin e mirë që ne I kemi lënë në botën akademike, në botën universitare këtu në vendin tonë. Dekani sqaron gjithashtu edhe ndryshimet që do të ketë këtë vit në Fakultetin e Drejtësisë, I cili kthehet në një program të integruar 5 vjeçar. Do të sjellë një avantazh që është si domosdoshëm për formimin e plot cilësor të studentëve tanë. Ata nuk do të kenë më nevojë të bëjnë dy cikle të shkëputura studimore për edukimin e tyre profesional juridik, por do të fillojnë, do të plësojnë, do të mbarojnë atë brenda të njëjtit universitet me të njëjtët profesor, me të njëjtat program, me të njëjtën filozofi edukimi. Ndërkohë këtë të shtunë, nis faza e dytë e aplikimit dhe maturantët ftohen të zgjidhin online një nga programet e Universitetit Mesdhetar, I cili aktualisht ka 3500 student. Ne kemi lidhje të fuqishme me faktorin ndërkombëtar, me botën e jashtme akademike. Kemi dy gjëra të realizuara. E para, në auditorët tona janë të pranishëm pedagog të shquar nga universitetet e tjera, mbi bazë e marrëveshjeve që ne kemi përfunduar me këto universitete, dhe e dyta, pedagogët tanë janë formuar nga ana profesionale, kanë zhvilluar doktoraturat e tyre dhe studimet e tyre në universitete shumë të mira jashtë. Dhe sjellin do e mos një mentalitet, një frym perëndimore, një frym bashkohore këtu në auditorët tonë. Të rinjt mund të ndjekin ciklin e parë dhe të dytë të studimeve pranë Universitetit Mesdhetar në tre fakultetet e tij: Shkenca Ekonomike, Shkenca Juridike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare, si dhe Fakulteti I Shkencave Psikologjike, Sociale dhe Politike. Policia e Kosovës finalizoi një operacion të gjerë që kishte synim goditjen e lojrave të fatit. 33 persona arrestuan, mes tyre edhe funksionar policie që kishin lejuar veprimtarinë e paligjshme të Bixhozit. Mes tyre 10 zyrtar të policisë janë vënë pranga nga autoritetet e Kosovës gjatë një operacioni në Karaçev të komunës së Kamenicës pranë kufirit Kosovë-Serbi, si dhe në disa qytete të tjera. Operacioni kishte për qëllim goditjen e veprimtarive të paligjshme, kryesisht të lojrave të fatit. Policia e Kosovës, përmes një deklarate për mediat, bëri me dije se aksioni erdhi si rezultati një hetimi një vjeçar për veprimtari të paligjshme, përfshirë Bixhozin, trafikimin e njerëzve, armëve, lëndëve narkotike dhe aktivitetet të tjera kriminale. Gjatë operacionit autoritetet kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, aparate të lojrave të fatit dhe materialet të tjera, ndërsa kanë rënuar edhe 12 objekte ku zhvillohej veprimtaria e paligjshme. Hetimet për këto veprimtari kanë ardhur pas vendimit të qeverisë dhe miratimit në kuvendin e Kosovës vitin e kaluar, të ligjit që ndalon funksionimin e bizneseve të lojrave të fatit për 10 vjet. Që prej vitit të kaluar, policia e Kosovës ka vijuar hetimet për këto grupe që punonin në fshehtësi, ndërsa mbrëmjen e së premtes ka finalizuar operacionin më të madh të këtij lloji në vend. Paula Mehmet Ukaj nga Tirana dhe Blerta Veseli nga Prishtina u shpallën Miss Univers Shqipëria dhe Kosova. Ato morën vlerësimet maksimale gjatë spektaklit të bukurisë të transmituar në ekranin e Vizion Plus. Dy vajza tashmë do të jenë edhe pjesë e garës ndërkombëtare të bukurisë. Spektakli më I rëndësishëm I bukurisë, Miss Universe Albania, u finalizua me kurorëzimin e dy vajzave më të bukura nga Shqipëria dhe Kosova. Miss Universe Albania 2020 është... Paula Mehmet Ukaj! Paula Mehmet Ukaj, 22 vjeçare nga Tirana, do të përfaqësojë Shqipërinë në edicionin e 69 të Miss Universit. Mes emocioneve dhe lotëve, e priti kurorëzimin edhe Blerta Veseli, 22 vjeç nga Prishtina, e cila do të përfaqësojë në skenën botërore të bukurisë Kosovën. Miss Universe Kosova është Blerta Veseli! Vajza shqiptare, e cila tashmë ka një peshë shumë të madhe mbi supe, veç pasionit për të bukurën, nda një tjetër pasion, dashurin për biznesin për të cilën po studion. Blerta Veseli edhe në profesion ka zgjedhur që të kurojë të bukurën, ajo studion për arkitekturë në Prishtinë.
Nata gjatë ofroi shumë surpriza me të ftuar nga fusha e politikës, kulturës dhe showbizit, si të ftuarin special këngëtarin portugez Didi. Në një transmetim maraton përmes ekranit të Vizion Plus në moderimin e dy ish-miseve Androla Dushi dhe Jessica Berberit, si dhe moderatorit nga Kosova Alaudin Hamiti, spektakli që zjati deri në mesnat mbajti të mbërthyer në ekran publikun i gjerë. Ekipet e Superligës nuk kanë bërë asnjë tërheqje nga kërkesat e tyre drejtuar qeverisë. Këtë të shtunë, futbollistët dhe teknikët zbritën në fushat e blerta, jo për të lozur, por për të rikonfirmuar bojkotin e superiores. Vijon bojkoti në Superligë. Ashtu sikur ishte parashikuar dhe nga liga profesioniste, skuadrat zbritën në fushkët të shtunë, por jo për të luajtur futboll. Kapiteni respektiv në secilin stadion ku ishte planifikuar të zhvilloheshin takimet e javës së dytë, kanë lexuar kërkesat e tyre drejtuar kryeministrit Rama. Ju kërkojmë falje në emër të gjithë futbollistëve që ne nuk do të luajmë dot. Fushat e topi janë pasioni jon. Ne sot kemi dalë në fushë për të mbështetur kërkesat e drejtuesve tan për t'i sjellë ato akoma më afër tavolinës së zgjidhjes. Nuk kërkojmë luks, nuk kërkojmë pasuri, por vëmendje ndaj lojës më të rëndësishme të shqiptarëve. Duam më shumë fusha për të stërvitur, duam më shumë siguri për të ardhmen dhe kjo arrihet vetëm fal një baze të shëndosh ligjore. Bojkoti duket se është e vetmja shpresë për klubet shqiptare që janë të palëkundur nga qëndrimi i tyre për të shpëtuar një herë mirë futbollin shqiptar. Burime të sigurta bëjnë me dije se protesta do të përshkallëzohet deri në një organizim shumë të madh se kaq përpara kryeministrisë. Bulevardi Dëshmorët e Kombit pritet të shndrohet në fushë futbolli të gjitha skuadrave, që nga Akademia e Vendit e deri tek ekipet e të rriturve. Kjo do të ndodhë nëse nuk gjehet një gjuhë e përbashkët mes palëve, edhe pse shpresat janë të pakta që topi të rrotullohet javën e ardhshme. Jehon të madhe ka marrë tek mediat e huaja situata e krijuar në vend. Kaos në Shqipëri, futbolli në grev kundër qeverisë. Kështu është hapur artikulli i një nga gazetave më të njohura italiane, ndërsa thekson se nëse nuk do të gjehet një zgjidhje, futbolli nuk do të rinisë. Tu kemi përfunduar dhe me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.